Në ishullin më të madh të arkipelagut Research të Australisë, shtrihet një peisazh i çuditshëm. Një liqen roz i quajtur liqeni Hillier, ka tërhequr mira turist dhe shkencëtar për vite të tëra, duke çuar edhe në spekulime, sepse ky liqen ka këtë ngjyrë që mendohej të ishte për shkak të algave, të cilat dashurojnë kripën. Në një hulumtim të ri, hulumtuesit konfirmuan prezencën e tyre dhe të shumë mikrobeve të tjera të cilat kontribuojnë që liqeni të ketë këtë ngjyrë të pazakont. Liqeni përshkruhet nga shkencëtarët si liqeni më i pazakont në botë, i cili ka një ekosistem në të cilin jo shumë krijesa mund të jetojnë. Shkencëtarët hulumtuan burimin e ngjyrës roz të liqenit dhe gjetën se mikrobet janë ato që ja japin këtë ngjyrë.